po e vrenin ndoshta që unë tash jam para kamerës dhe në fakt i kisht të kom fokusu logon e një kafe me Labin. Qitë ma ndolja, po ma qitë ndolja logon kamerën teme? Jo, betimit po i thamë, mos më përziti, betimit, që. Logon e një kafe me Labin, pse? Këta më tash mu, unë betim. Unë e kom dru sëtë profesionin, edhe në fakt të qështë e kom dru në profesionin të kamera këto, ekipi një kafe me Labin, i jemi, e ka ndru profesionin Brezovic. Albi, fotograf. Jo, Adheja tash fotograf, e Albin e ka bo model. Guzoni, gazetar, po e ka marrë kamerën me gjiru, e nonën tjetër kamermani u bo gazetar. Kështu që diçka interesant për i Brezovicës, këtë javë vjen tek një kafe me Labin. Përshëndetje për të gjithë shikues të emisionit një kafe me Labin. Përshëndetje Labi, faleminderit që na ke ndrru pozitat. Qëku nga është ti e ndriti, se e din që ma vonë këna mi ndrru e pozicionet. Unë e kamerman, kjo gazetar, kështu që ku me ta këthy e ndrit. Pra jemi në qendrën e skimit, në Brezovicë. Pse dhëtë me arë me vizitu Brezovicën, që ka ka të mirë Brezovica, sa e ju nërdzuj, qytetarë, të skiu, e shumë e shumë pyjtje, kështu që ha e shkojmë. Po më dohet kë ka ullë me pushu, se kë ka lodhë. Jemi prej emisionit një kafe me Labin. Ha e lodhë? Ka pa. Pse ke zgjedhë me orë në Brezovicë? Po s'kejna ku me shku tjetër, përsa ta kena orë këta. A vjen qdo vjetë, a tjera por? Qdo vjetë. Ku është ndryshimin e Brezovicës prej vitit një? Është ma mirë, ma shumë njerës, ma shumë krejtë. Qka kështë ndryshu në Brezovicë? Valla, stazët pak me i pastru ma mirë qështë. Veç po kam qenë me të bytë, sa her jërë dzu? Një tri jërë. A jë lëndu his? Jo, ma në, si lëndu më burë. Aksidentin ma tronë, a e kujtën që e kemo? Jasës, vëzit e më rëzekshëm shtë. Jo, a? Ja, ma qëtë, ma qëtë. A ja vlerë me provu në me skia, me hypë naltë? Shë salje, ma. A më këshëmsu? Ha, ha, ha. Do atë dhe diko me hypë skia, po. Sa me hypë në telefonik. Se so, veç, diçka, se so vjen në Brezovicë? Brezovicë, prej se më baj vetë në nëndë. Ka të kalinë dashnia për skim? Po, si fëmi ki qef me provu, ta një zdash, ma. Është vanë shumë i mirë të rishleka dhe vinë shumë njerë, dhe shumë mirë. Edhe në njejë që kam shka me shtu, është vanë turistik që këtë e presin këtë ditë, besë që ja vlinë me vizitu. Sa herin i rëdzu? Shumë herë. Por që ti gjujtë edhe një o dy soja, ta shmirë. A e lo? Jo, vëlla pak u ladhëm, jo? Na, jo, na mirë. Që më gëllëri? Bukur, për më gëllëri. A më nënë, sa herë jërë dzu? Vëllaj, e di një herë në altë, edhe një dy herë, qëta është një tri herë a kodrë, po. A të ka shku me një, ma zë jërë dzu, me thonë, vëlla, s'po hypi mo, pelokej. Jo, vëlla, se është, që më thonë, një aventur që adrenalinë. Shkurë të që... Po, me skiju në zdi, kështu që me së topo mirë në paka shumë. Po, më nëna më mësu, po pak shirë, vëlla. Po, thua? Me qëto, në shëta mësu, në dejnë skija dalë.
A mendon që qeveria duhet me investu ma shumë për këtë qendër? Po, është e vërtet, pas pare, për fëmijët, duhet me bërë një pisë të vogël, edhe duhet me investu këtë vend shumë. Sa teknika kemi në skemë? Po, njëherë ne e bojmë lëshimin qëndrimin biski, qëndrimin paralel, e bojmë ndaljen, teknikën e plugut ose teknikën e ndaljes. Në momentin kërë te kalojmë teknikën e ndaljes, atërët fillojmë me këthesën. Dhe më thonën, shkon skimi. Skimi është një manevrim bazik që duhet me di qdo fillestar. Dhe më thonën, skimi në ushtron. Për me pas stabilitet, për me pas drejt pëshim, për me shtrëngu gjojt, me dit me përkull gjojt, na ushtron, me dit me transmitu peshen prej një komën, komën tjetër, për me bo këthesat. Këto janë elementet e para që gjdo fillestar me të kaluar. Në që se të kaluar në fazat fillestare, ata edhe rritët gjatësi e shtegot, edhe rritët pjerësi e shtegot. Edhe kaluar të skilifti, edhe kaluar të teleferiku. Prof, pak një pytje, vëtavaj, sa her jërë dzu të ideje mësu? Su kur fëmija... që të i kalonë atë fazën asë edhe na i mirëzua, dhe. Mirë për me aftësimin pak edhe se gjatë shpistis së modhe nuk ka të kontrolë se du të meron në të dion, asë para, asë mrapa nuk e bijet. Qëka e bën me ka një skijatori mirë? Një skijatori mirë e bën disiplina. Një parim është këto. Është qashtë sigurijës, në momenti kur kemi siguri, atërit kemi edhe arë këtim. Prof, po du me më kalzu edhe në kamerë që shkën procedura? Po, po. Edhe një këshill për gjithë skijatorët që vinë në Brezovicë një përgatitje fillestare, individuale, për shkak se shtigjet e Brezovicës janë shtigjet mbijetesës, janë shtigjet miner me pjerësi. Qëka ka Brezovica të mirë për me arë, me vizitu turistit? Brezovica s'ka të mirë heqë, valla, ma mirë kodër djelët. Se? Se s'po bojnë krejt teleferikat. Po, bënë edhe... Nuk është edhe e shkelt. Tjetër, najtë mirë Brezovica nuk ka, përduha. Për mendimin temi, jo. Pse ke arë? Se... qashtu. Falënderit, ndru. Përshëndetja me aje lodhë. Qëshje? Jemi vrej emisionit i kafe me lodhën. Po, mirë që keni bo. Qka e dalë në Brezovicë? Dolla pak me këqyrë borë, fëmin pak me përmo dhe... Si depoteta, të një mes kjua ju? Ka pak. Për gjitha ta që nga shikojnë, pëse du të me arë me vizitu Brezovicën? A e riposter, aktivitet fizik, rekreacion pak, mirë është. A me ndonë që dohet me bëa qeveria ma shumë për këtë qendrë të skimit? Me ndonë që dohet me zhjith statusi i kësa qendrë të skimit edhe me gjithë në investorë jashtëm, jo me parë publike, po investorë jashtëm i cilë një rritë kapacitetet edhe organizën ma mirë. Edhe zhjith problemin e menajgjimit. A mon men aksidentin nështë amatron që ke bo në skim, a e rëzun herë? Ka pak, jo shumë. Nuk kom pas, nuk kom pas në e aksidentë. Taksum. Ballë këmë bojë intervista. Jetu më gjiru, kështë që mere mikrofonin. Përshëndetje, a bo veç një pyjtje të shkurt? S'pa s'ka faj guzoni, valoj. Jene të vazhdu në Brezovicë që të dhe, po përpërvojna me nojnë e kanë, unë e si kamerman që jam, i një kafe me lobin, ma ka një punën e gazetarit. Shala për mëj me kryë mirë.
Guzon gjera mirë. Përshëndetje. Përshëndetje. Jena pe emisionin një kafe me lovën. A një lovë? Bëllë mirë. Gjoshëm. Sa erë kësë kjo usë të gjatë ditës? Halo se këmë nisë. Halo se këmë nisë, ha? Valla, ja. Qysh pa kalen për Zvicë? Mirë shumë, mirë shumë. Që së të këshirë dhe shumë që të më mësu me ta. A ti mësu, na? Jo, unë e mësu me, po. Super. Sa erë ka ndohë për shumë më mërzu brena një skim? Unë s'kom po skim e gjata, po një 15 herë dhe 5 nalti dhe i poshë minimumi. Po, a cëllë e kom për shumë lakës i din tjetë me Iran që e kujtë në e? Herë në parë, kur imë rëtullu një 6 herë. 6 herë? 6 herë. A ke lëndu në e zënë? Fatë mjë, sështë jo. Veç kom përfundu shumë keqë, së më shumë i hekë skijat. Karanë shumë të kam një? Po. A mëndën që dhëtë me investu qeveria Kosovës ma shumë rezervit? Po, sigurisht. Sigurisht që po, se problemi ke që shumë po ishtë, u deshtë me marë takse për mund gjitë e naltë. Qa është? Oke, e lusë pra qeverin e Kosovës, të i pensanë ma shumë rezervit. Edhe na, falënderit edhe jo. Qysh pa kalen një rezervit? Mirë, super. Sot koha e mirë, knasim. Sa erë kësë kjo për shumë brenda ditës? Valoj, që tash hera e dytë, u qova penaltit. Hera e dytë, a? Tash hera e dytë. A të ka ndohet mërzuna e? Po, qështë jo, qështë jo. Po, a? Po. Që do ko më shamull aksidin të jetë me Iran që ke posta? Po, s'po di, aksidin shëtron një veç, ka pak rëzime kështë. Ka pak kështë. A kujtoj më shamull në njën që ko pak me Iran, nëse në njën që ke posta i lendip. Që s'ke mujt me skjo, që s'ke mujt me skjo për shamull, ose një muje se ke lendu në gjoj, ose në ne. Si gjithë ka pak, ama shumë jo. Kalofsh i mirë, zëtë? Kalofsh i mirë. Qysh kalofë e zënë Brzovit? Perfekt, veç definitivisht që jam përka mirë. Nuk për desha, nashtë ajsh ola është dalë mirë, po më jam po, qësha përka. E, unë përshamu si gazetosh atë duke. Perfekt, perfekt, bravo, halal të kovë, për i sotit për në rojna, edhe lapit i që i thiri, me në nru profesion. A, për në nëshkrujmë qëto, hajtë. Endret, falimderit. Kushtet janë shumë të mira, burë e borë, natyre e bukur, për shkëlqen gjithë shka. Është mrekulli të vijsh në Brezovicë, e vizitoj shpesh, kam shumë dëshirë të vijë, vijë me familje zakonisht, knaqemi me shukë e kështu mëra. Për shonal të liferikun, a je hypë? Po, është ndjenje pa përshkryshme, është një emocion i veçantë që e rralë kush mund të aprijetoj. Pra gjithë kush që vjenë, i kisha preferu të pakten edhe në qofë se nuk s'kjohen të pakten bile të aprovej këtë jeshin e maleve Brezovicës, këtë mrekullin atërurë që Kosova e ka dhe ka pas gjithë mund. Pra, po që ndru profesionet, unë e prej gazetarit në kamerë, kamerman, e ndriti për kamerës në mikrofon, në mon gazetarat, pëlqeja ju? Po, asë musë në pëlqeja, po, labi, në kashti. Pesha e ka matë vejhën, organizatorin i ketë, kësaj, e emisionit një kafe me lovin. A dhe, që shë bukale e Brezovic me neve? Shumë mirë, të knashët, veç pak pëtët. E kemë edhe Albin. Albi, kështu që unë e kynë drumë profesionet, edhe juve dyve për du më në rrugë. Ti bolë fotograf, ta ke lovë, veç foto. Kështu që me mështi me hek burë që të përshamë, dhe me ketë Brezovic e ta shohi. Ja, e kemë plan prej organizatorit, me të bo fotograf, edhe këto, këti bëj qatë dush, është një jotë i mrena dë minuta. A, që pite kom prinë, se gjellë. E, lërë qa, do më thonë, Albi, apë ma bërë një foto doj, po doj, këthej krytë pak shtë, këthej ato, bërë në këto jo, nejtë e mirë, jësë nejtë e mirë, ta këshyri, ta që është përmërit. Qka bërë? E, kom një ideja unë të qartë shumë, edhe i shala mëj me realizu, a mi këndre Ideja jam është kështu, a përshe e ndriti që pomi e qinena, të më bukur. Edhe ideja është kështu, Albi ka mu gju që aty në burë. Edhe unë e komu mundu, deri sa të realizojmë fëtën, ma të bukërën për Albin. Me në zoni fëtër... A bremëtën që kemë është ti në Instagram të kështu? Po, po, ajo ka mu konë pjesë e koverit të Albit. Tu kishë Alut me një fëtë me në zonë. Ishala tash, ishala ja dalë si ti që i bën e kidorën. E profesionale, me një foto me arrit që adën, isha Allah dhe në mujë. Hale, a shkujmë, hajë, hajë, shkujmë. Shkujmë. Behavior new trends, feel anger too tense, my danger too... A jam bu shumë e burë? Ta më një bu. Jekra.
Mjegra perfekt për dojtë. Fakt që shpëto këtë kjo puna e... Superizmit. Shumë mirë vishat dheja shumë fotografi pushtër. Se unë kom pos pak mëshirë, a më nërë s'ka drejtë se ma këtë një nostalgjit fëminis kër i bëjshim këta tjetë shatë. Feeling sorry for myself, getting high like I'm trying to party with myself. I'm pathetic, always targeting myself, making shit harder, bringing...